Unë që e me ke led, jam me origin nga Shqipëria në një shtat afrërsekës, në Vosel. Jam refugjat në Greqi që kur isha 4 vjeç, tani jam 24, 20 vite në Greqi. Kjo është gjendja në Greqi. Kemi shumë shqiptar. Tani jemi imigrant të the second generation. There. Kemi dim të lafosim shqipen të shumtët, po dim shqipen që lafos për në jetën të çdo ditshme, për shembull, ku vajte, çfarë të blesh, të ble këtë, kush kalove ditën, gjëra të thjeshta, kur është për të kemi muhabete për më akademike, kemi të tjerë probleme. Ky ishte edhe the reason për mua të vi këtu, se dua të merre me të bëjmë gjytar në Ballkane. Edhe ishte një çans i mirë të mësoj më mirë gjuhën shqipe, të lafosh me njerëz që kanë të lojtën e ndër me mua, të bëhen ballkanolog. Tashi unë në shtëpi kemi një lafosh greqisht me mamin, kurse shqip me babin. Jo sepse mamia është greke, po me që mamaja ime punon në shtëpi greke, edhe ka zhvilluar më tepër gjuhën sa babai. Kurse babai, me që punon vetëm me shqiptar, nuk kishte nevojën këtë lafos greqisht. So, është më letë të lafos greqisht me mamin, kurse shqip me babain. Kjo ndodhë në të tëra familje shqiptare në Greqi. Prindrit që bërën puna që duheshte të vinin në të lafosni me greket, e kanë zhvilluar gjuhën greke edhe është më letë për ata të lafosin. Edhe kurse prindrit që punuan me njerëzër që janë nga Shqipëria, nuk kishin nevojë dhe prandaj nuk e zhvilluan. Tashi, shikoj edhe në prindër trim kanë anëruar shumë fjalë greke, shqiptare, edhe përdorin fjalë shqiptare. Për shembull, kur vem në pushime në Shqipëri, edhe duhet të lafosim me gjyshrat që nuk din, i kanë shumë problem të thojnë ata që duan, sepse thojnë fjalë greke, nuk e kanë më letë.